mi tablet, să vedem să fie. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në Piranha Show. Normalisht ne nisim duke qeshur dhe me shumë energji programin, por ka disa ditë kur ajo që ndodh rreth nesh nuk mund përcillet vetëm një buzëqeshje. Dhe ne vim mbas një ngjarje të ndodhur në Librazh, e cila nuk është thjesht e rëndë. Është një ngjarje që na përkufizon neve si popull. Nga mënyra si reaguam dhe si do reagojmë ndaj kësaj ngjarje, mund të kuptohet edhe se kush jemi. Pirajat tona kanë shkuar në vendin e ngjarjes. Dhe protagonistëve të videos u kemi bërë të njëjtën gjë që bën ata. U vëm një kamera dhe pam si ndiheshin ata kur dikush i xhiron pa lejen e tyre. I ndjekim. Sis më tregon. Iku të fjetë, largo. Kujdes me dorën. Largo. Kujdes me dorën. Largo. Ky individ mashkull është një nga pjesëtarët e familjes Muca, meshkujt e të cilës javën që shkoi linçuar një 21 vjeçare, nusën në shtëpinë e tyre. I keni shkatruar jetën. Ik më me gjithë jetën, mund sa më të shkojnë. Ngjarja e cila shokoi një pjesë të madhe të opinionit ndodhi në fshatin Togës së Librazhit dhe kishte për protagoniste një vajzë 21 vjeçare e cila kishte krijuar një raport intim me një person, ndërkohë që bashkëjetuesi i saj ndodhej në emigrim në Gjermani. Prindrit e këtij të fundit së bashku me disa prej meshkujve të fisit i hyn të rres në dhomën e gjumit, duke terrorizuar dhe dhunuar. Këto veprime ata i filmuan, ndërsa vajza ishte krejtësisht nudo, për të vazhduar më pas me dhunë psikologjike dhe fizike, e cila ka mbetur e pa dokumentuar, por që pohohet vetë nga ajo. Të kanë rraura atë? Nga flokët më kanë kapur, më kam i tronditje. Më vonë më fjallë të pisa. Por qëfar ndodhin atë dhomë gjumi? Kush ishin personat përgjegjës të kësaj historie kaq të turpshme? Së pari babai bashkëjetuesit të 21 vjeçares, i cili në videon e publikuar me një bastonë në dorë kërcënon atë. Po kuç? Po unë jam përveç kurfar. Të dalë një video e një vajze në një rrjete sociale. Këmë në komunikimi o video. Qështë e familjarët është, probleme familjarët është. Po mende që bëhet publika nuk është më familjarë. Po të bëhet dhe publika dhe shumë ju falimderit, gjitha më ra, po nuk ka ma si më pronuncime. Nuk më duk normale që kështë maj gjithë burat e fisit edhe i kishe... Një protest nuk ka ma si më pronuncime. Po një përgjështi duhet ambasht, i kështë katruar jetën në saj vajzës. Së dyti, bashkëshortja e ti, e cila teksa akuzon vajzën, kërkon të anëzirë nudo për para syve të gjashtë burave të pranishëm aty, të gjithë pjesarë të një fisi. Një veprimi pa precedent, për të cilën pati reagime të shumta, por asnjë mas ndaj autorëve, të cilët edhe sot vazhdojnë të mendojnë se kanë bërë diçka krejt normale. Sepse në Shqipëri në vitit 2022, femra vazhdon të konsiderohet si një plaçk me të cilën mund të bësh çfarë të duash. Ka më një vajza! U e pushketoj nga me e asë njëri nga ata bura me telefonu duar për badh një femre nudo, nuk mori mundimin për t'ja ishë nga duar të atë pjesës tjetër të fisit. Asë kush nuk mori mundimin të njofton të prindrit e saj, të cilët nuk dinin asë gjë për çfarë po ndodhë dhe vajzës. Vetëm pa kilometra larë. Një femra të që kërë ka bonë, Ana, në është të ka të njëdo. Të që fjallën më pista. Ata e posu 25 vetët me telefona, si kërë e kështë qinë valë me velë. Ura është pa mbjeja. Të qëmë pulik, të qëmë direk spital, kam i gjithë në oksigen. Kemi të bëjmë me një vajzë cila kur nisi bashkëtesën ishte vetëm 18 vjeqa. Askush nuk është i mendimi se tradhtia është diçka e bukur, por çdo bashkëtesë është një kontratë e pashkruar. Dhe kur ndodh diçka e tillë, zgjidhja është shumë e thjeshtë. Pavarësisht dhimbjet që mund të lërë tek partnerët, kushdo kërkon dhe gjen zgjidhjet e tij në jetë. Kjo quhet liri, nocion që me sa duket personat e këtij fisi nuk e njohin. Këta njerëz kanë shkatruar psikologjikisht një vajzë së re të cilën ne e kemi takuar. Normalisht nuk ka asgjë për të treguar me pamje për gjendjen që ajo po kalon, por ju sigurojmë që dëmi shkaktuar pas publikimit të videos është i pallogaritshëm. Kemi të bëjmë praktikisht me një familje nën terror psikologjik. Aq sa të duket se kemi hyrë në një mort. Ndërkohë nga ana tjetër, familja që Gjoja vuri deri në vend vazhdon e qet punën e përditshme dhe ata ndjehen të zgjeruar në hakmarrjen e tyre. Por çfarë do të thotë të vënë një kamera përballë padëshirën tënde? U mblodhet cefis për të mbrojtur nderin. Cili nder? Kem shumë më mbi. Cili nder keni? Cili nder? Dini po jashtë herë. Hajde se ka dhe rrit. Cepi mua të vajzën. Nuk kam filmuar asë gjë. Burri juaj ka thënë jam kurvar. Moj të lutem shumë. A flisni ju për moral? Të lutem shumë, të lutem. Okej, jeni mësuar me dhunë. Të lutem. Ju e keni trajtuar vajzën si skllava.
Nuk kam trajtuar asgjë, nuk kam bërë. E keni trajtuar si shërbëtore? Si ndiheni kur ju japin kamerat të balla dhe ju filmojnë edhe ju pyesin, ashtu siç keni kritikuar dhe ju nusën tuaj? E keni filmuar dhe keni publikuar çdo pamje. Pse nuk keni publikuar edhe pamjet e dhunës? E keni dhunuar nusën tuaj. Si e mbroni nderin? A e dini çfarë gjendje është ajo vajzë? A jeni interesuar? Ka qenë 3 vite me ju. Është në shtëpi. A e dini që ka tentuar vetvrasja? Ju jeni nën vet. Si është ndier nusja tuaj kur ju e keni mbyllur në dhomë dhe e keni filmuar, e keni dhunuar? Ndjeni keq? Ndjeni keq? Flisni sepse ju tregoni që ishit si patrembur në atë dhomë. Burri tuaj është burracak përveç se kurvar. E pranoni që është burracak? E dini që burri tuaj është kurvar? Sepse ka thënë së gjithëve. Nuk është shumë i ndeshëm. Nga nxehtësia. Çfarë keni bërë vajzës në dhomë? Çfarë nuk i kam bërë. E gjeta nga shtoja si gjë. I mora tjetrin, i mora tomën e prunë aty nuk kam. Babai ka thënë që ju nuk e keni lajmëruar për asnjë gjë, sepse ne kemi qenë tek banesa e vajzës. Si ndjeni tani? Jam shumë keq, të lutem lera ha se po mbi të fekt. Si ndjeni keq? Të ndihem se nuk më ra miku jashtë. Më lini rahat. A e dini që është fëmijë e dy prindërve? Ju e keni keq trajtuar dhe e keni përdorur si skllave. Si ndiheni tani që keni shkatruar jetën e një vajze? Por si ndiheni? Si ndiheni? Mos më prek me dorë, më prek me dorë, më prek me dorë. Si ndiheni që keni shkatruar jetën e një vajze? Jeni turp. Turp. Jeni dhe nën. Turp të ketë ajo që. Kusht të turp. Po ju keni turp që e keni paraqyer dhe e keni bërë atë legjendje. Keni turp që vi hovni gjën. Ju bëni video, ju dhunoni, ne të kemi turp. Me lejotë të them që ju keni konsumuar 3 vepra penala dhe dënoheni deri në 14 vite burg. Kërkojni falje asaj vajza. Jam bërë shumë pishman ka shikime. Kërkojni një falje. Nuk doni që të kërkojni falje? Po kush ishin burrat e tjerë që bënin se hira aty? Ju mund të largoheni, mund të vraponi, unë nuk lodham. Nuk lodhem sepse kam ndjerë në veri për situatën dhe pamjet që kam parë dhe se si e keni kryqëzuar atë vajzë. Kush ishin gjithë ata burra? Ishin trima? Trima me një vajzë? Ju keni vajzë vetë? Nuk kam pa komajt ato si... Prandaj nuk e ndjeni atë dhëmsuri? Mblodhët gjithfisin për të mbrojtur nderin. Po për cilin nder e keni fjalën? Ju jeni turp dhe turp i kësaj shoqërie. Kush i publikoi pamjet? Keni qenë ju? Ju keni publikuar pamjet kur e ofendoni atë vajzë. Por nuk keni publikuar gjithçka. Ku janë pamjet që e keni dhunuar? Tonë në polici se çdo gjë janë aty. I di e oma jati që e kanë bënë fëmin. Përveç se dhunues ju jeni dhe mashtruesa. Ju duket i drejtë ai veprim ju? Çfarë veprimi më? Ai veprimi që është bërë me atë vajzë. Çfarë veprimi më? Ju duket i drejtë? Me halë. Kush janë halë? Me buça. Po ju çfarë jeni? Me buça. Edhe ju ishte më tregoni. Ikut aty, fash, largo. Kujdes me dorën. Largo. Kujdes me dorën, largo. Lutem. I keni shkatruar jetën. Ik me gjithë jetën. Edhe në shteti. Po nuk ka, nuk mund p***sa hamën të shkojnë. Kusë të shkojnë? Aja. Fa ka bërë ajo, zë? Ata që ka bërë i di vete. Nëse ajo ka tratuar, ka jetën e saj, nuk e falin tratim, por të shikoj jetën e saj. Pse duhet të mbyllin në dhomë, të shikojnë? Të adhunoni dhe të afirmoni dhe të publikoni. Do i kishash me lene hafesh një kulli. I kë më të shofaretesh, më të shof. A, ju, zotri, keni qënë atje të këdhoma? Keni qënë trimi i fisit për të mbajtur seir? Sepse po bëj një tradhti e madhe ndërkohë që vet krye familjari thot un jam kurvar. Po ju tjene. Zotëri, një baba nuk flet kështu, ka si një femra. Më thoni diçka. Ku është mashkulli që keni filmuar? Shtyja të mrenat. Hajde, nuk keni. Edhe nëse mbyllni derën, ju nuk e pastroni dot ndërgjegjen tuaj. Për këtë jeni shumë të sigurt. E di që e aty pazeres dhe më gjën shumë mirë. Lajmërojni dhe zotin flamur, virin e famshëm i cili bërtiti me zë të lartë se është kurvar, por është burracak. Bashkë me burracakët e tjerë të cilët mbanin se hirë. Sa për kronik, kanë kaluar plot 5 ditë nga publikimi i videos. Dhe ende autoritetet nuk kanë proceduar asë një person për këtë rast, nga i cili doli vetëm një person i humbur, një femër.